Nëse pyet besimtarët e Pejes për imamët që kanë lënë gjurmë në këtë qytet, emri Artan Efendi Zekës përmendet ndër të parët. Prej gati 31 vitesh, ai shërben në xhamin Pehlivan Mejdan, duke qëndruar pranë xhamatit në kohët më të vështira që kaloi vendi. Nga vitet e okupimit e deri në ditët e sotme, ai ka edukuar breza të tërë besimtarësh, ka ndarë me ta gëzimet dhe vështirësitë e jetës dhe ka shndruar shërbimin ndaj fesë në mision jetësor. Artan Efendi Zeka nuk është vetëm imam i një xhamie. Ai është mësues, edukator dhe udhërrëfyes i brezave të tërë që janë rritur pranë tij. Rrugtimi i tij me Islamin nisi herët. I lindur me 1976 në Pejë, ai krijoi shkollën fillore në qytetin e lindjes, më pas medresen Alaudin në Prishtinë dhe studioi në Fakultetin e Studimeve Islame në nivelin Bachelor dhe Master. Mësimet e para fetare i mori me metodën klasike nga Muderizi Haxhi Hafiz Muhammed Efendi Gashi, por dashuria për fenë ishte mbjellur shumë më herët. Dhe sigurisht ne si familje tradicionale me një traditë edhe fetare, kjo është e mbjellur që nga fëmijëria, mirë po me thekst veçantë do të përmendja e kishim një hall, e cila jetonte në Shkup, ajo ishte pak më e përkushtuar ndaj fesë dhe tregonte një zell dhe përkushtim ndaj nesh si fëmijë na afronte faleshim me të së bashku. Pastaj edhe me shokët nga shkolla fillore, me që këtu është afër shkolla fillore, shkolla artit, pastaj nuk është larg edhe gjimnazi, një shkollë tjetër tash 9-vjeçare me këtë sistemin e ri, e vinim si fëmijë në xhami. Ka qenë traditë për të arbit shkote edhe në Mejtep, ka qenë hoxha para meje këtu Axhi Shoqëri Gashi, edhe ai ishte një nga ata që na ofronin edhe në një mënyrë na bënin të afërt me një tërheqje që e kishin fal butësisë së tyre, modestisë që e kishin edhe përvojës të madhe që kishin ata. Edhe ajo sigurisht ishte ndikim, po mbi të gjitha falënderimi i takon Allahut, ai i cili kur dëshiron diçka edhe e mundson, edhe e lehtëson, edhe rrugën e hap. Kjo dashuri do ta shoqëronte në rrugën e tij jetësore. Më 1 gusht e vitit 1995, kur do të emërohej imam në xhamin Pehlivan Mejdan, një detyrë që mban edhe sot për 31 vite. Ishin vite të vështira për Kosovën. Jeta zhvilloi në turistinë e regjimit serb, ndërsa dhe praktikimi i fesë përballej me pengesa të shumta. Unë mund të them këtu kur kom fillu vitin 1995, një safe gjysë ishte për xhumo, në xhami tjera i mbaj mend se si medresant kur faleshim. Plus asaj ishte një kohë që njerëzit nuk ishin edhe aq përkushtuar don mas fesë. Krahas kësaj ishin vështirësitë nga gjendja tensionume që ishte rëndu shumë jetesa si shkak i trysnisë edhe i barbarizmit serb që pastaj filloi edhe lufta. Në atë kohë kur kujtohet mirë kur shkonin për fakultet, për qoftë ligjërata apo provime, ishin ditë të vështira. Po dhe gjatë medresesë kishte kontrollime nga policia, ne si tri, sigurisht ndjeshim keq. Domethënë ishin torturime të llojeve të ndryshme, se as lufta nuk mund të shpërthej pa i parapri disa trazira, disa gjendje e rëndume që ishte. Në ato vite, jo vetëm besimtarët, por edhe imamët përballeshin me presione të vazhdueshme. Ishte vështirë se njëjtën kohë edhe përcilleshim edhe nga sigurimi serb, sigurisht ata i përcillnin edhe ligjëratat tona dhe ka qenë një situatë e vështirë, po elhamdulillah është e kaluar dhe sot e gëzojmë lirinë, edhe ne që kemi arrit atë kohë dhe që mbajmë mend mirë, kemi jetuar atë kohë, ne jemi edhe po thënë ndoshta më shumë mirënjohës tash me kësaj lirie, këtyre të drejtave që i gëzojmë. Edhe bashkëpunëtorët e tij kujtojnë sfidat e asaj kohe. Imami Ermir Efendi Gega tregon se Artan Efendiu
nuk u ndal as përballë presioneve e arrestimeve. Një prej ngjarjeve më kujtohet kur mullar Tani ka qenë duke ardhur në xhami në namazin sabahut edhe kanë arrestuar policia. Sepse atëherë ka qenë do thotë masat e dhunshme dini dhe e marrin dhe arrestojnë. Hera e dytë e arrestimit ka qenë kur kjo si familje Zeka, familja Artanit është një familje patriotike. Ka prej tyre do thotë shumë edhe prej familjarëve të tij që kanë qenë edhe ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, po gjithashtu kanë dhënë edhe kontributet më herët. Familje patriotike kur kanë hyrë do thotë për mi lyp armatim, 98, 97, ato vite do thotë 99, e di që edhe mullar Artanin e kanë arrestuar. Familjarët komplet, po edhe mullar Artanin do thotë prej sigurimit shtetëror, atëherë do thotë që para se të bëj imam në xhami, Artan Efendiu kishte shërbyer si imam në mënyrë të improvizuar nëpër oda e Mejtepe për gjatë muajit të Ramazanit, ashtu siç ishte traditë në shumë fshatra që nuk kishin xhami. Atëherë ishte një traditë që xhami që nuk kishin, fshatra që nuk kishin xhami, merrni imam, organizoheshin për faljen e taravih dhe namazeve ditore nëpër oda, nëpër Mejtepe, nëpër dhoma të ndryshme të shtëpive. Isha kështu pa ta vazhdu 3 vite, në vitin e 4 isha për namaz të taravih në çarshi xhami, me që imami atëhershëm ishte bukur në moshë dhe nuk kishte mundësi që t'u falte namazin e taravih. Pikërisht ky afrim me njerëzit, dhe veçanërisht me të rinjt, do të bëjë një nga tiparet më të dalluara të punës së tij. Lidhja e Artan Efendiut me të rinjt ka nisur shumë herët dhe nuk është asgjë e re në jetën e tij. Mullar Tanin qysh herë domethënë edhe para se me fillu edhe unë shkoj të ndjeki rrugën për Hoxhillak, domethënë për Hoxh, domethënë tek ky medresin edhe fakultetin e Zymit Islame, e kam njohur Mullar Tanin. Mullar Tani gjithmonë ka qenë një njeri i urtë, njeri i cili gjithmonë ka qenë i afërt me xhamatin, sidomos me të rinj, domethënë ka qenë shumë afër tyre dhe ka bashkëpunuar shumë me ta, palonar edhe moshën e vjetër, mirë po edhe me rini, domethënë gjithmonë ka punu, edhe sot domethënë shumica të rive që cilët janë në qytetin e Fejës, vetëm se ka njeh mësimet tek Mullar Tani, domethënë kanë viju mësim besimin tek këtë xhami, mirë po Mullar Tani ka qenë domethënë hoxhi i tyre i cili ka shpjeguar për fen, për mësim besim. Ndërsa imami Ermir Gega vlerëson ndikimin që ai ka pasur në edukimin fetar të brezave të rinj në Pejë. Është një hoxh i cili vitet kur kanë qenë vitet më të vështira, Mullar Tani e ka ngrit edhe e ka ngjallat ndjenjen fetare të trit. Dhe më me thonë që mbi 90% të rive në xhamia që falin qytetin e Pejës edhe për rreth janë dorë e parë Mullar Tanit. Janë njerëz të cilët Artani ka thirr, i ka ftu, i ka afru libra, i ka afru këshilla. Kontributi i tij ndihet edhe të shumë profesionistë të rinj që sot shërbejnë në fusha të ndryshme. Njëri prej tyre është ortopedi Shkumbin Berisha, i cili dikur ishte nxënës i tij. Çdo ditë apo në çdo namaz që na bjen për ta falur, e kujtoj me nostalgji ato ditë e fëmijërisë apo llotrinisë që e kem taku Hoxhin Artan, me të cilin kem kalu periudha shumë të mira. Jemi falendërues dhe jemi mirënjohës shumë ndaj kontributit të tij ndaj neve si rini, ndërsa edhe në kohën e fëmijërisë dhe rinisë. Prej tij fatmirësisht kemi mësuar namazin, kemi mësuar leximin e Koranit, kemi mësuar shtyllat e fesë. Kështu që unë personalisht jam mirënjohës shumë ndaj tina dhe shpresojmë që edhe shumë e shumë të ri tjerë ta kenë fatin tim, që të jenë nxënës tij dhe të mësojnë nga ai. Afërsia me nxënësit dhe mënyra e komunikimit kanë qenë çelësi i suksesit e tij në punën me të rinjt. Ndërsa fillimisht ajo, në thojza, insistimi i mirë ka qenë prindëve të mi që ka marrë në xhami, por pas takimin me Artanin ka qenë butësia e tij, edhe mençuria e tij që t'i afron rinin ka ai. Do të thonë ka feja edhe ajo, si më thonë, mënyra e tij e transmetimit të fesë te rinia ka qenë ajo që na ka bërë shumë përshtypje. E mbi gjitha, njohuritë e tij të shumta rreth leximit, rreth Koranit përgjithësi kanë bërë që na më dashur më shumë përveç namazit edhe Koranin që na mëson
Për Artan Efendiun, mësim besimi mbetet një nga misionet më të rëndësishme të jetës së tij. Sigurisht, mësim besimi është shtyllë e mbarvajtjes edhe vazhdimit të jetës fetare, edhe të formimit xhamatit të arshëm, sepse nëse nuk vazhdohen plotësimi i safave nga ardhjet e reja, nga të rit, atëherë edhe mungesat do të jetë në xhami. E jemi mundu të mësojmë fëmijët, sigurisht krejt atë që themi, çfarë do që themi, është pak në krahasim me ata sa duhet të japim kontribut edhe sa është e denjë, sa madhështore është kjo fe që sakrifikohet për të çdo gjë. Çfarë do që bëjmë, megjithatë, unë them se pak është ai në krahasim se çfarë emaneti kemi dhe çfarë shpërblimi i madh është edhe çfarë detyre të rëndësishme kemi. Edhe besimtarët e vlerësojnë për kushtimin e tij. Bedri Islami e njeh prej afër 3 dekadash dhe kujton për shtypjen që i kishte lënë që në takimet e para, kur ai po merrte mësimet tek babai i tij. Hoxhën Artan e njoh ka vite më parë, do të thotë diku 25-30 vite më parë njoh, si një mak ashtu, si djalë të ri. Vinte vizitë te baba im, përndryshe baba im ka qenë imam në Qashi Xhami për 45 vite, 40, Haxhi Muhamet Islami. Ishte interesuar ky, ishte jetur për dituri, për njohuri, për islam, për të gjitha. Edhe nga ajo kohë, do të thonë, më ka mbet një përshtypje shumë pozitive për këtë imam, sepse ishte shumë kërkues për dituri, do të thonë, për islam, për të gjitha. Pastaj dashti Zoti e kreu medresen, e kreu pastaj edhe fakultetin në Turqi, edhe erdhë në këtë xhami si imam. Sot, sipas tij, Artan Efendiu gëzon respekt, jo vetëm në lagjen ku shërben, por edhe në gjithë qytetin e Pejës. Imami Artan është shumë i lavdëruar jo këtu, por edhe në Pejë, përgjithësi në Pejë, si imam principiell, si imam që ka njohuri të gjerë për islamin, pastaj ligjëratat e tij të gjumave që i jep, hutbet janë shumë me peshë, çdo fjalë, domethënë në zën vend, në hutbete, nuk ka fjalë tepërta, por ato që i ka, domethënë i thekson bukur edhe ka aftësi bindse, domethënë. Me këto aftësi bindse që i ka bërë që shumë të ri ta frekventojnë pastaj këtë xhami. Gjatë verës ka pasur mësim, lexim, domethënë mësim besim me shumë nxënës, ka pasur nxënës të plot, elhamdulillah. Bashkëpunëtorët e lidhin suksesin e tij, edhe me respektin që i ka treguar gjithmonë ndaj imamëve dhe dietarëve më të vjetër. Dhe kjo është fal butësisë tina, fal predikimit tina, fal mësimeve që i ka marrë dhe prej hoxhallarëve më vjetër të moshëm. Dhe kjo është ndoshta prej hoxhallarëve që i ka respektuar shumë hoxhallarët e vjetër, sidomos Muderizin Haxhi Muhamet Efendi Gashin, Haxhi Muhamet Islamin, hoxhallar tash për Ahmet që mbet dhe Recep Boja, kam marrë mësim edhe prej tinave, Recep Morina, shumë hoxhallar që ndoshta i në hak që mund për shembull ndonjë me Haru, Molla Rakip Efendi, Dautin e tjerë, të cilët kanë qenë plejada e hoxhallarëve të këtuhit, Hafiz Recep Kadusha e të tjerë. Ky ka marrë mësim prej tyre, është interesu, i ka respektu. Pas më shumë se 3 dekadash në minber, Artan Efendiu thotë se shërbimi ndaj fesë nuk është thjesht profesion, por mision. Kënaqësia është e madhe të shërbesh dinit të Allahut edhe të mundohesh njerëzve t'u tregosh rrugën e drejtë, të mësosh ata, edhe zbashku me ta të rrugtosh, zbashku me ta, po them edhe me xhamatin njëre jem rrit. Dhe jem rrit e jem formu edhe si personalitet, edhe si inshallah musliman edhe qytetar i denj i këtij vendi të dashur. Pavarësisht gjithë këtyre viteve në shërbim, Artan Efendiu nuk e sheh fundin e misionit të tij, me daljen në pension. Çdo mision nëse nuk duhet, nëse nuk përjetohet, nëse nuk e bëjmë me dashuri, atëherë ai nuk ka dhe shumë efekt. E nëse gjitha profesionet edhe çdo detyrë kërkohet një përkushtim, një zell, atëherë në veçanti për fenë Allahut kërkohet edhe më tepër se
duke pas parasysh shpërblimin e madh, këtë emanet që e bajmë, e dëshirojmë që inshallah të jemi në shërbim të fesë derisa të jemi gjallë. Unë nuk e, Allahu e din sa do të kemi jetë, mirë po nuk e konsideroj që me pensionimin atëherë do të përfundon edhe një mënyrë edhe o gjallëku, nëse përfundon zyrtarisht për ti, megjithatë duhet mbetesh kontribues për fe, të kontribosh për fen edhe ta mundosh ta përhapësh dritën e Allahut. Për gati 31 vite, ai ka qenë dëshmitar i ndryshimeve të mëdha që ka përjetuar shoqëria kosovare. Ka parë xhamin të mbushur me breza të rinj, ka edukuar fëmijë që sot janë profesionistë, prindër e qytetarë të devotshëm. Dhe pikrisht, ky është trashëgimia më e madhe e Artan Efendis Zekës. Jo vitet e kaluara në minber, por njerëzit që kanë ndihmuar të formohen përgjatë këtij rrugtimi që e bëjnë vërtet imam të dalluar në qytetin e Pejës.